4. I ngjofshëm. I ngjofshëm që ke numër. Okej, e tash? E qëtash? Qëtash monu mirë. Qëtash. Tash i kom do pytje. A për zgjedh një numër prej njëshit deri në 10? Gjithmonë. Së të të tham. Interesant, qysh më shkon 7, s'du as. Të një me 5, hajt. 5, po, se me 5. Hajt, ta këqyrim çfarë pytje. Cili është personi i fundit që e ki lyp në Instagram? E se s'janë qaq të vështira. Oh, personi i fundit që kom lyp në Instagram. Po ty të lypsha se... O, në vyshe që të qysh ma që lokacionin. Santiona, ku ka, po dhe se në përmes Santion, Instagramit. po, se përmes Instagramit kena kontaktu. Ti ku ke Santi? Une. Pa ki Instagram, a? Morën të më torë. Se jam morri, me Instagram. Pja, bëj edhe një, dy, tre pytje, ajde. Hajde, hajde. Hajde, a Se s'jam përgjigjna, as përgjigjna, E sa shtu dhe s'të numra heq, po unë po t'i bëj vetë. A ti cilat po ki qef, a? Është porë në kur me rëndësi. Ku për të të cilën pytje kam unë Jo, këtë vish më thonë e para ku me rëndësi me Tash me mos thonë i lexove. Jo, unë e pasyza s'shë. Hajde. Kur zën me fol me dikon, cili është justifikimi që e përdor? Oh, jam tip që shumë vrena, kur s'du me fol me dikon. Jam tip që dallona, nuk di as me justifiku, nuk di as me Vresh, boqe. Au, a shiqare, këtë din. Ma mirë. Edhe atë që ta as nuk e vesin ish ata, as nuk folin me Që ma vishë. shojnë qerën, Lese kë ka bon nervoz, se e doktori. se e din. Cila është pyetja që urren edhe që nuk i qef mu përgjigj? Tash unë në qëtë rast kisha thonë që kjo që ma bone. S'po di, s'kam naj pyetje, edhe pse për një me përgjigj në krejt pyetjet. S'kam diçka. S'do më vetë sa vjet i kam. Jo, se kam atë problemën e. Ka dikush po që s'kan qef Dikush atë po. për moshën, për shumë stupid është ajo. Unë nuk e kam problem për moshën. Se dia e kam naj pyetje diçka. Asu s'qe që me përgjigj. Jo, seriozisht unë e përgjigjna. Çka do që më pyesin përgjigjna. Më pëlqej, s'më pëlqej pyetja, unë e kam u përgjigj. Mirë, që tash te, qëtu s'kam pyetje mu, po mirë sa din që unë ja du një kongë fort. Cilla, Edhe, masi veç është këtu, ka me maknu. cilla është e? Jep mikrofonin e shpak. E që pa muzikë, s'ka nevoj. Për një ma? Po, mëre. Që bre, Cilla është e, hajde të Unë e këshyrim. mo dhe bre me Lyrical Sonin, do me thonë Hajde. hiti. E di. Veç pak.